Do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë zotin Bujar Osmani, është zëvendës kryeministri shqiptar i Republikës së Maqedonisë së Veriut. Zoti Osmani, përshëndetje, dëshirojmë të jeni mirë. Përshëndetje, faleminderit për mundësinë të jem me ju. Si ka shkuar procesi deri në këtë moment e ditën e sotme, duke marrë parasysh se bëhet fjalë, besoj, për një proces jashtëzakonisht të paparë më herët për shkak të pandemisë Covid-19. Respektuan distancat, pati probleme në respektimin e tyre? Ka qenë befasisht mirë, si në aspekt të rregullsisë në pjesëmarrjen e njerëzve, në respektimin e masave për mbrojtje të shëndetit, si në numrin e madh të daljes së njerëzve. Edhe pse kemi sinqert për shkak se është një situatë e re për ne, për të organizuar zgjedhje në kushte pandemie, dhe kishim frikë se si kjo do reflekton në praktik gjatë të votimit, mirë po deri tani edhe pse kemi edhe 2 orë shtesë për të votuar, gjithçka ka shkuar bile edhe më mirë se pritjet tona. Ndërkohë, nga ana tjetër, zoti Osmani ka edhe një interes shumë të madh nga ana jonë për të kuptuar se si do të ndahen shqiptarët në këto zgjedhje, që në fakt duhet thënë se nuk arritën të bashkoheshin në një koalicion parazgjedhor të përbashkët. Mund t'i marrin 20 deri në 25 deputet sa që pretendojnë pra në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë, duke marrë parasysh se janë pjesë shtetformuese atje? Koha ka treguar se çdo herë kur kemi sa më tepër kemi qenë të përçarë, aq më tepër është zvogëluar numri i përfaqësuesve shqiptar në parlament. Në vitin 2016, për shkak se u ndan në partitë opozitare, u ndan në disa fraksione të vogla, ne humbëm 9 deri në 10 mandate në parlamentin e Maqedonisë së Veriut. Dhe prandaj ne filluam një iniciativë për të thirrur ata që të bashkohen në një parti politike opozitare, që të ballafaqohen me ne në zgjedhje dhe kështu edhe të kemi konkurrencën e nevojshme demokratike, por edhe mos lejojmë zvogëlimin e numrave. Mirë po ata nuk lejuan dhe një fraksion u bë bashkë me një parti maqedone, 2 u bën bashkë ndej, PDSH mbeti e vetme dhe ashtu opozita e ndarë në 3-4 parti të vogla, të cilët natyrisht do ndikojnë edhe në fragmentimin e votës shqiptare dhe peshën në parlament. Dhe prandaj ne në këto zgjedhje dolëm me një koncept shumë më të madh dhe mbipartiak, atë të kryeministrit parë shqiptar, me qëllim që nëse nuk mundemi t'i bashkojmë partitë, së paku t'i bashkojmë shqiptarët rreth këtij koncepti. Dhe jemi optimist se shqiptarët kanë përçafuar me të madhe këtë ide dhe kjo do të ruan sadokudo koncentrimin e votës shqiptare tek ne, tek ideja për kryeministrin e parë shqiptar dhe do të rritë përfaqësimin në parlament. Sigurisht edhe i shohim rezultatet pas 2 orëve, mirë po mendoj sadokudo koncepti për kryeministrin e parë shqiptar arriti të tejkalon barierat partijake, veçanërisht duke pas parasysh se kandidati jonë ishte një figurë jo partijake, e cila në vitet 90 ishte simbol kur shqiptarët kishin vetëm një lëvizje politike që siguronte 25 deputet vetëm një parti politike. Andaj do të shohim, po unë jam shumë optimist se kjo ka arritur sadokudo do ta koncentron votën shqiptare rreth këtij koncepti. Zoti Osmani, nëse do të flasim për rezultatet paraprake të exit polleve në Republikën e Maqedonisë së Veriut, kur procesi i votimit nuk ka përfunduar ende, si parashikohet të jenë ato, pra kush parashikohet të jetë forca qeverisëse e së nesërmes dhe mbi të gjitha rolin tuaj si BDI, nëse do ta përkthejmë numër deputetësh deri në çpik mund të keni arritur deri në këtë moment? Nuk mund të flas saktë për numër deputetëve për shkak se kjo varet shumë edhe prej daljes përgjithshme dhe se këtu përcaktohen pastaj edhe limitet ose pragjet e se sa duhet për një deputet. Mirë po ajo çfarë mund të them është se Bashkimi Demokratik për Integrim do jetë forca vendimtare e cila do të përcakton rrjedhën e kahjeve politike këtu në vend. Siç shifet, partitë politike maqedone do jenë shumë afër njëra me tjetrën, plus minus 1-2 deputet në bazë të gjitha anketimeve dhe ne jemi ata të cilët do përcaktojmë shumicën dhe me këtë edhe do të kemi të drejtën për të kërkuar mandatin nga presidenti që të kemi kryeministrin edhe pastaj të zgjedhim partinë politike maqedone e cila do të bëhet pjesë e qeverisë tonë. Ndërkohë, nga ana tjetër, një ngjarje shumë e bujshme në jetën politike atje, zoti Osmani, ka qenë pikërisht edhe skandali Katica pra në lidhje me prokurorin e cila u dënua për shkak të aferës korruptive. Ka ndikuar kjo në të gjithë jetën politike atje, duke marrë parasysh pra të shkuarën e saj, çfarë mund të themi në lidhje me këtë çështje? Po sigurisht për shkak se ne kishim shumë shpresa se një institucion i tillë i cili do të mirret vetëm me korrupsionin në nivelit të lartë do arrijë të luftoj këtë të keqet të vendit do të rikthen besimin te politika dhe te institucionet dhe dështimin në formën më të vrashtë të këtij institucioni zbehu shpresën e njerëzve se
mund të ketë drejtësi, mirë po prandaj ne insistuam që një prej narrativeve kryesore ose premtimeve kryesore të kësaj fushate tjetë vettingu i bartësve të funksioneve publike dhe kjo ka rikthyer edhe një herë shpresën të njerëzit se tani më në bazë propozimit ton për një ligj i cili do të obligon secilin kandidat për çfarëdo posti publik qoftë ai lokal deri qendror të kalon nëpër filtrin e vetimit. Po ndërkohë ka pas edhe skandale tjera korruptive këtu në vend, veçanërisht përgjimet e fundit në të cilën shihen politikanë maqedonas të cilët nuk shpojnë nënvlerësojnë shqiptarët dhe gjithë kjo ka ndikuar edhe në disponimin e tyre në këto votime. Zoti Osmani, nuk e di sa keni ndjekur procesin e vetingut në Shqipëri, do të jetë ngjashëm me ato që paralajmëroni dhe mendoni të implementoni në Republikën e Maqedonisë së Veriut? Kemi mësuar natyrisht edhe nga anët pozitive dhe anët negative të procesit vetingut në Shqipëri, ndoshta kishim fat të jemi të dytët në këtë proces dhe ndoshta mos të përsërisim disa çështje të cilat u bën atje dhe pse në përgjithësi mund të them se ka qenë një projekt i guximshëm cilin e ka bërë Shqipëria dhe nga e cila mund të mësojmë shumë në këtë drejtim. Ne kemi një çështje tjetër jo vetëm për gjyqtarët dhe prokurorët, por për të gjithë bartësit e posteve publike. Se cili që kandidon duhet të merr një verifikim, një dokument nga institucionet të cilët do të verifikojnë të gjitha bazat e vendit për të treguar se ai person a mund të jetë i përshtatshëm për të kandiduar për një post publik apo jo. Ndërkohë, zoti Osmani, shfrytëzojmë komunikimin të drejt për drejt me ju, sepse keni mbatur një post të rëndësishëm për menaxhimin e situatës së shkaktuar nga COVID-19 në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Nuk e di si paraqitet situata, e po mendoni rikthimin e orës policore, siç e quani ju atje, izolimin në disa zona, keni bërë të detyrueshme mbajtjen e maskës, shqiptarët tanë si janë atje pra në gjatë gjithë kësaj situate? Gjendja nuk është edhe aq e mirë, veçanërisht në zonat e populluara me shqiptar. Një prej arsyeve të cilat mendoj që janë pse në zonat shqiptare ka numër më të madh është për shkak denësisë së popullatës shqiptare në zonat ku jetojnë. Tani ne masa kolektive restriktive kemi ndërmarrë ndër të parët në rajon. Mirëpo vlerësimi im është se tani masat më efektive janë ato individuale, jo ato kolektive. Nuk ato masat kolektive mund të kenë efektin kur ju mundoheni të parandaloni përhapjen nga një komunë në komunën tjetër ose nga jashtë në vend. Por në kushte kur në çdo komunë ne kemi raste, në çdo lagje kemi raste pozitive, e vetmja mënyrë është që secili të mbron pragun e shtëpisë vet. Kjo është filozofia ime për COVID-19. Secili truan familjen e vet, truan shëndetin e vet dhe kjo nëpërmjet 3 masave të mirënjohura. Maskat, larjen e duarve dhe distancën fizike dhe mendoj që më njëherë pas zgjedhjeve do duhet i gjithë fokusi shtetëror dhe shoqëror të rikthehet edhe një herë në parandalimin e zgjerimit, për shkak se jemi sinqert, zgjedhjet paksa e defokusuan shtetin dhe shoqërinë në këto masë. Zoti Osmani, faleminderit për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Sigurisht urojmë suksese për shqiptarët, pavarësisht logove të ndryshme, por që për bashkëanëtarët tanë duam më të mirën edhe në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Faleminderit shumë për interesin që tregoni. Faleminderit.